Futbollisti kosovar kthehet në hero shpëton jetën e një fëmije në Finland. Futbollisti kosovar Mehmet Hetemaj është ndruar në hero në Finland. Gjatë ditës së njëjtë, ai ka shpëtuar një fëmijë që po mbytej në një liçen artificial. Në një intervistë dhënë për mediat, ai ka rrëfyer se si ka ndodhur e gjithë ngjarja. Incidenti ka ndodhur rreth orës 12 mesditës dhe futbollisti kosovar së bashku me nënën e tij e kishin parë fëmijën duke u mbytur. Nëna ime shkoi shpejt tek fëmia, por pastaj e pa se të dy kishin vështirësi. Pastaj u hodha në ujë dhe arrita ta tërheqë fëmijën nga uji dhe solla në breg. Hetemaj luan në skuadrën e Seinäjoki. Ky veprim i tij po cilësohet heroik në Finland.